do ketë një ndeshje të fortë, po unë nuk jam këtu për gjykuar sa tifoza do ketë në stadium. Në stadium mund të ketë 20.000, po mund të ketë dhe 100.000, të cilët do brohorasin, por do marrin të njëjtin rezultat që kanë marrë herët e tjera. Ekipi i tyre do të humbas sot. Pra, këta nuk do të kenë asnjë rezultat, këta vinë përfitore. Futbolli, pse nuk shënon dot opozita? Nuk shënon dot sepse arbitri i ka dhënë të kuqe Sali Berishës, kapitenit. Është shumë e thjeshtë. Arbitri është Shëbaja. Këta janë të ndëshkuar. Të lexoj pak njoftimin dhe ma kraso pak me ato njoftimet që ka bërë herët e tjera Shëbaja brënda regulores, brënda kuadrit, si që bërë gjithë një duke njoftuar Amerikanët që ndodhen në Shqipëri, që të tregojnë të kujdesur njoftimi, ambasadës është i tillë. Në bulevardin dëshmorët e kombit, për para, kryeministrisë është parashikuar të zhvillohet një protest. Kjo protest ka potencialin të përhapet në rrugët përreth duke shkaktuar trafik, devijime dhe mbyllje të këtyre rrugëve. Qytetarët amerikanë këshillojmë të shmangin tubimet e mëdha, thuhet në njoftim. Ndërsa shumë gjarje të mëdha, këtu kujdes tani, shumë gjarje të mëdha zhvillohen në mënyrë paqësore. Disa situata mund të ndryshojnë shpejt dhe në mënyrë të paparashikueshme. Monitoroni mediat lokale dhe ndiqni udhëzimet e autoriteteve lokale të zbatimit të ligjit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështesin çdo lloj proteste, e mbështesin dhe Partinë Demokratike, por nëpërmjet të dërguarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Escobar, ambasadores amerikane, që është një dekretuar nga presidenti amerikan, i kanë dhënë një mesazh shumë të qartë këtij publiku që është sot në protestë. Përpara disa kohësh ata u shprehën qartë, u shprehën qartë që shtetet, që demokratët do të hanë barë nëse ata shkojnë pas Sali Berishës. E kuptoj. Dhe mesazhin e kanë pasur shumë qartë, që të hash barë nëse shkon pas Sali Berishës do të thotë që do mbetesh në opozitë. Dhe unë di keqardhjen nëse Shëbaja në pamundësi për të shkrirë Berishën do shkri Partinë Demokratike. Prandaj mes këtyre dy zgjedhjeve Shëbaja duhet i japi drejtim të shkri një individ dhe jo të shkri shpresën e gjithë këtyre njerëzve për të ardhur.